Dhe fiton shpërblimin, i ki tri seanca gratis. Unë jam jetoj jashtë. Po s'ka problem. Ashtu s'jam këtu. A je këtu në pushime tash? Përshëndetje miq të emisionit 05, edhe sot në këtë ditë me diell jam në sheshin e Ferizajt. Është kënaqësi e veçantë që jam këtu për të dhuruar shpërblime për qytetarët e mi ferizajas. Nea Body Center sjell tri seanca gratis për gjithë secilin qytetar i cili ndalet të bashkëbisedojë me ne. Përshëndetje. A jeni mirë, si jeni? Mirë, faleminderit. Si po kaloni? Mirë, ju si jeni? Mirë, shyqyr, mirë po kalojmë, jo? Vjen mirë, jemi prej emisionit 05, është kënaqësi e veçantë që po takohemi sot. Po. A po më tregon prej nga jeni? I Ferizajt. Çka punon, me çka merresh? Për momentin një herë jam i lirë, kurgjë hiç. I papunë. I papunë, po. Këto ditë Ramazan si po ecin? Mirë, shyqyr, alhamdulillah, mirë për Jeni Zotin. agjërueshëm? Po. Vjen mirë. I nderum, pasi që je agjërueshëm, emisioni 05 dhe Nea Body Center ta dhuron një shpërblim gratis. I ki tri seanca, qendra e dobësimit Nea Body Center. Realisht unë e kam një kusht, nëse e ke follow, por vetëm pasi që je agjërueshëm e merr shpërblimin, por nëse na ke follow rastisht, mundesh me na tregu. A na ke follow? Po, po. Hajde ta shohim. Në Instagram. Qef. Po, është follow faqja zyrtare e Nea Body Center. Pak më lart, aty. Në rregull, i nderum. Faleminderit shumë, agjërim të lehtë. O, faleminderit shumë. Respekt, Edhe juve, kaloni. Respekt juve, faleminderit. Si jeni, jeni mirë? Mirë, ju? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, kam shpërblime nga Nea Body Center. A e keni follow në ndonjë rrjet social? O, s'e di që follow jam. Nuk e di. Emisioni 05, a e përcjell? Jo. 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 Hajde, okej, ta shohim Nea Body Center nëse e ki follow. Ku kanë? Nea Body Center. Qendra e dobësimit. Se kam. Okej, a mundesh me bo tash edhe fiton shpërblimin. I ki tri seanca gratis. Unë jam jetoj jashtë. Po s'ka problem. Ashtu s'jam këtu. A je këtu në pushime tash? Jo, do shkojmë nesër. Nesër, okej. Po, për më mirë jepja që tërkujna. Por da? Më mirë jepja që tërkujna. Po në rregull, pavarësisht kësaj, Nea Body Center sot të paktën një seancë mundesh me shumë e shfrytzu. Urdhno kuponin, vetëm bëj për kamerën, le ta sheh kamera. Kështu, edhe je fituese e tri seanca gratis. Por fatkeqësisht ti mundesh me shfrytzu vetëm një, pasi që nesër udhton. Po. Kalo mirë, përshëndetje. Faleminderit. Përshëndetje. A jeni mirë, si jeni? Mirë, faleminderit. Si po kaloni? Mirë, ju si jeni? Mirë, shyqyr, mirë po kalojmë, jo? Vjen mirë, jemi prej emisionit 05, është kënaqësi e veçantë që po takohemi sot. Po. A po më tregon prej nga jeni? I Ferizajt. Çka punon, me çka merresh? Për momentin një herë jam i lirë, kurgjë hiç. I papunë. I papunë, po. Këto ditë Ramazan si po ecin? Mirë, shyqyr, alhamdulillah, mirë për Jeni Zotin. agjërueshëm? Po. Vjen mirë. I nderum, pasi që je agjërueshëm, emisioni 05 dhe Nea Body Center ta dhuron një shpërblim gratis. I ki tri seanca, qendra e dobësimit Nea Body Center. Realisht unë e kam një kusht, nëse e ke follow, por vetëm pasi që je agjërueshëm e merr shpërblimin, por nëse na ke follow rastisht, mundesh me na tregu. A na ke follow? Po, po. Hajde ta shohim. Në Instagram. Qef. Po, është follow faqja zyrtare e Nea Body Center. Pak më lart, aty. Në rregull, i nderum. Faleminderit shumë, agjërim të lehtë. O, faleminderit shumë. Respekt, Edhe juve, kaloni. Respekt juve, faleminderit.